Pse ve po mi hupni majmunat? Pse ve ma kini hup Stichin? Në ande a kojsha? Veç mos me lonë kurgjo në shpi. Boll të mirë e pruna, ma kishi hup, pjesha më kishin lonë. Me këto unë s'muj me mashtru me këto. Ja, eh, as fshin kush fleta, as sen, eh, as dritë nuk ndrrojnë, as kurgjo, ja, po të kallzoj drejt, ju familja jem, ma zi si qëta, qëta politikona, qëta asambleistët më keni bon. Kur të binin në zërë, hygjym. Ja, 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 si shlirun. Edhe këta, këta po të lipinshin, po të puthshin, po të, ue, nërmjet gishtave të komve, po, po, ta, po t'i hekshin ato farë bërllogin, po t'ishin ama ta ha. Për shka veç me marrë votën. Si ta merr votën, mo 4 vjet kush të sheh. Haj, në më po në kush dhe më të të mashtru me arusha. Po ju, bësë së shkesh kush, të minja thëjnë si plaki bo. Ja, bo, që pju kallzoj drejt, shka ishin qëta asambleja, ishallah s'ju ka ra, mos i halit nëse në shpi po të roshin. Ka, ka, më kanë mytë më shkru në telefon. Amo njoni theke, o, ta puthsha hunën. Theke, o, o, theke, dhëmë të më siloj, unë e vi, theke, me gu. Këtë i fërkaj, veç ama qitë ma votën. Ta ishin sa kezë më rëbur, po të në gjithëshin, se kanë bo zgjedhjet një herë në 10 vjetë, bile mos mi po. 10 vjetë, hajt, hop. Çdo 4 vjetë, shpejt po ecin këto vjetë, e po të lodhshin. Si mos me pas gajle hec në unë, kush as kishin marrë, shka dush thuju, o shka dush thuju, e, në shtjeka. Që, O, mi sa po jau jopi, që nuk konë, që si zagori i partive, të dyrt, mu ma halë si shtu ako. Hajde me mu këshë. O, që, që, Mi Zabib, që, që, dulla. A di pse po thëmë, se se moj man kur më kanë orë musafir. Se s'po vinë mo, kërkush. As mi qasi, as farefis vinë mo. Jo, po çfarë? Edhe qysh ka pjo thëmë? A kështu mo heq, pas për festa s'vinë. A di shka më qojnë për Kurban Bajram? Ma qojnë një foto aty doshit urime Kurban Bajrami. Qaq. Më ma shtinë nërmes dhe me ekspediu që du të me prej. Do edhe s'pja u kthej. Një vjetë mos hajde për Bajram po më qënë të syretni. Që, që, bo, që i ero. O, përshëndetje, mi Zabib, si je, a je mirë, si po kalon, Mirë. a po lodheni, O, mirë jena, mirë, hajde. familjen, vet, Mirë jena, hajde. djemë si i keni, Mirë jena, mirë. Familjen Jo bash vet? mirë, po mirë jena. qysh po kaloni, Mirë, A po baca lodheni? mirë. Hajt, a ka birum, hajt, hajt, ja. Ja, pa ani veç një ja minut, si, o, në tesha, po ti pedi kush je. ani veç një minut, veç një minut kushto ma ko, veç një Hiç asnjë. veç një minut kushto ma ko, të lutna, Ha. se e kam pa Mos më tjetër. pështet për djerë, mos ma flish progin. Ma largë. Shiko, si jeni? A jeni mirë? Punë për mu, Se pas po shka kam. ma jo mirë, punë për mua. Mi Zabib, më vjen mirë të je një nga banorët më të mirë të këtij fshati. O, E, gjithmonë një kanë aksionar për gjitha si për vorre, si për rrugë, si për kanalizim, si për ujë, si për gjithçka, shka është lyp nevoja në fshatin ton, ti gjithmonë një kanë një pi njerëzve të parë që ke marrë aksione të para në këtë fshat, prandaj fshati jon të është mirënjohës dhe ne dohet ty të të shpërblejmë me për punën, për angazhimin, për këtë çka ke bërë për fshatin ton. Prandaj për mos ta shuar poshtë krejt mundin tuaj dhe angazhimin tuaj për fshatin, unë kam kandiduar, jam kandidat për asamble bas, komunale. Shiko se unë po të një, Po. pe di gjëli kujna e. Po. Fol qysh ke fol një dajma. Mos më rrotllëguan, Jo, shiko se- Jo, shiko mi Zabib, a mund të hyjmë mrena të flasim? Ja, s'ka mrena hiç. Nes, okay, s'prish punë. Se ndoshta je nxonë edhe me punë Po, kam tua, shumë me punë, sen- po ty, ma shumë se ti po. Shiko. Bile unë i kam punë të mija, nuk dalë me këshy punë të hallë. Shiko mi Zabib, unë Ha. kam konkurru për Mos më afro fort ngat. Po, Shka unë ke ti? jam kandidat për asamble komunale në këto zgjedhje që do të mbahen tashti. O, vallaj, e di. Edhe po. kam Po, ma mur menja, o, bac, e di, po ty, be, si po më virin si kravatën, si teshat ngushta, pe di për shka e, po. Qysh po gjë more, bre, ba? Pse? Qysh be, pse? Shiko. Edhe po ki ftyrë me thonë, pse? Erdha, thash të bisedoj. O, pas ki nevojë me bisedu, nga shka po të thëmë. Veç sa i përcjella do të PDK-s. Pi sa bohet, s'ma keni shku derën. Jo, shiko, ne Atë kanë orë të PDK-s, atë PDK-s, atë vetëvendosës. Ta shoh ti spedicionës partie. Mi Zabib, Het mos. shiko, Ha. partia jo nuk ka të bëjë me Het, LDK far në me parti, PDK. het. Mos të dera mos më hajde mu. Po, Mos më, o hiç. Mi Zabib, veç një minut, Po bre, po të pa fytyrë. Kujna mi shku, më se sa të më lanë kërkosh me hi mrena, ma nanën ja kojsha. Do të me kujtu naj rrena, se me shpik naj sen, që vish me më lanë me fol, se mu me më lanë me fol. Ma zi tash edhe në parti më rrehin, Më rreh kryetari i partisë thot. Kina majtë me që i bjen 5.000 vota, se i kam premtu kam i bo 5.000 vota, po ja. Hiç s'di qysh jam. Se luta edhe pak më nashta. Ha? Po marë po kthejna edhe një herë nashta. Shiko se do do të angazhim. Kandidati për asamble do do të mu angazhu, do të më shku shtëpi për shtëpi, derë për derë. Kam mshel derën krejt këtë resh. S'di njëra s'kam hi. Po mërë hi që kënina. Në? Oh, sakrifiko, sakrifiko. Që e këto kuka. Ta marrë me të mirë, që që është mos jetë pak ma mirë me ta. Mm. Amër e kënos. Amër e kënos i biri pulës. Oj, kom fojë, të në që si lash do të rrijet, lash ty ma të vjetrin, sprejta, se të kisha kallxu. O, mi Habib. Ue, të rrëpshin, Si je, mos, mos u shqetëso, mos u shqetëso, mos u shqetëso. Mi Habib, si je? A je mirë? Pas e flejt pak, a? Shumë mirë. Shiko se gjumi i ditës është Pse po ndihesh i shqetësuar, mi Habib? A o diçka që s'po shkon? A je mirë? A ki nevojë për diçka? A don mu, a don mu qetësu pak? O, më e pas. Ha? Onër për kështu po juve drejt. Jo, shiko, çfarë mi Habib? Dole edhe këtu si lugat. E, unë jam A kandidat je bë mirë, baba. për asamble komunale. Allah ila e a ki. Shiko, e, ne si parti kina vendos Haj, ta psho, që me parti, kandidati për, ka, me për kaket. asamble komunale. O, bol bre bac, o, ani bac, ani anjeve, ani. Vesh, vesh më lejo ta shpalosi programin. Projekti jonë është të shkojmë shtëpi për shtëpi, derë për derë, të flasim gojë për gojë dhe sy për sy me secilin banor. Ko gojë për gojë? Të dëgjojmë me ju, Shka me po ta familjen që- Me tuaj, ko? me grujen tuaj. Që regojën se shti shtimi për bi gjyzlëk të tu. Qysh me familjen tam gojë për gojë bre pis, Po. po. i paftyrë. Ka jeti i paftyrë, ka se ki gole, unë e kam, kam namus, namus në shpi. Ha? Po, shiko, unë flas me ty gojë Ka për gojë. hine ti këtu, sepse ka unë jam i fizikë pos- Jo, e ka përceva gardën, na për therrën, na për A, plashu, ti që s'bën me pak arsye me hina për tuj. Po, shiko, se ne jena për të mirë, zgjedhjet janë për të mirë në çdo qytetari. Unë dua të dëgjoj shqetësimet e juaja, vërejtjet Ku e juaja. fa shqetësimi s'kam? Ka mundësi- po tani në ty çfarë shqetësimi kam unë? Po shiko, A? zgjedhjet po afrohen Tani, dhe ne ju do të vendosni për më të mirin. Ju, Çfarë ju qëllë ma të do mirë? ta votoni kandidatin më të mirë. Unë jam më i miri për ere, fshatin dje ju. mutin ka pe kokën. Njëjtini, se po mshtin edhe me flish me gojë. Shiko, është hera e parë që unë kandidoj Qëra në për këto kalë zgjedhje. diçka bocit, ish pas dorë njëni me shit dreqin në pazar, me një thes. Po. Po. Afrohet njëni thot, sa e ki dreqin si me thonë 20 marka. A, a ki ma të mirë, po du me zgjedh, thonë, shtire kryt, shtire dorën, halakat, zgjedh një ma të mirin. Në fund të kryt dreqin, edhe ju. Pit po e te mam, shejtan jeni bre. Po, është Që sheni erë, është edhe ajo Barcoleta, është edhe ajo Barcoleta, votat, tha janë sikur me me marr tha një trosh të mutit me me fut në thes. tha, Edhe vetë të din. E shet dorën, tha mot se do ta marrësh, edhe votuesit është mot se ai se ai. Po A? se do që të jetë na jena. Tu, Shiko, mi Habib, Edhe më ke. mi Habib, lutem, më jep veç 5 minuta kohë ta shpalosim. Të lekës! Ma shëkur në për mu! Që po të paftyrë jenë? Ani, më shka tha. Edhe që shumë fërë me gramatika, la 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 la, po janë një me bob, me non, me ka kejt janë një bre. Inshallah së më vjenë mu, se kam i kalzu. Puh! Fora flisht. Ku zërë, ku ka me konë asambleist, nonën ja kojshë. Ku, no, ku, ku, në pise e kom mosh unë, që të konë të muj, mo kush s'ka orë, këtu mja qitë që nefit pa kuj. Me si, nonën, dhe ja kush që si mos më konë. Përshëndetje, mixha Habib, si kalove? Jo, Që mos u shqetëso, mos u shqetëso, mos u shqetëso. A jeni lodh? A jeni mirë? Vish ngrehe pak trupin të nelço. Si po kaloni? A jeni lodh? Ka, ta shili se Ja, s'ka lidhje, s'ka lidhje se era mutit ta nuk është e keqe, shiko, Po. që jo, çfarë, ju jeni votues i Republikës Kosovës, ju i keni të të mirat, ju jeni i mirëpritum gjithkun, ju meritoni respektin më të madh në mo. Shiko mixha Habib, unë e kam marrë disa herë këtu të ju, pra, si s'ta kam shpjeguar më herët, Po, jam kim kandidat për asamble komunale. Mama, uj, vi, po më shka. Shkula, sa. E, ti- gjasat janë që je helmu diçka? Si edhe më herët, Pse? kështë edhe në të herët. Shiko, na partia jonë ka menuar edhe për këta. O. Kandidati që ju do ta votoni e që jam unë në këtë rast, ka marrë parasysh krejt nevojat e fshatarëve, nëse është nevoja edhe tahret, nëse është nevoja edhe me pallom të lagta ja u fshim për mas, shka do që t'jetë, më rëndësi është jo me votu më të mirin në këto zgjedhje, më rëndësi është me më votu mu, sepse jam zani ju, jam dora ju e tahretit. Unë, kandidati për asamble komunale, jam e palloma e lagtë e bëthës tuaj. Unë jam për shka do që është nevoja, Më konë edhe tërë, me najt tërë. Po unë jam edhe për terme jam zotni, shka do që ju të keni nevojë, si ju, si familja juj, si rrethi juj, e, fshati, krejt në përgjithësi, prandaj ju ta keni mendje një, mos harroni me dalë në zgjedhje, me votu kandidatin e juaj preferuar, i cili jam unë në këtë rast, edhe sigurisht fshati do të angazhohet përpara, do të Po, ecë zoti. përpara, do të Kush ka zgjedh ty, atë njoftën, a nuk njoftën që të shtinën ty për më bo. partia. Partia ka vendos partia, unanimisht Si ve, shpi hunë. Po, jo, e, Pa, partia ka kryetarin e kemi vendos kësi. anonimisht që Opa, mu me po më votu. një bre ty, unë e pi kur e koni vogël, bre. O, bas. O, unë jam të të nejtë gati, ty. Daj, ma be ma, unë e mjell orën me Boston ke shku ti me shtog, ma ke prish kejt Boston. Shiko, është Ti koha. zullumqari e kon tash, po këshi me ti po dëme në rejsh për katona. Shiko se unë tash, Po ti tash jam bobën me student i shpihun. ekonomikut, unë jam student i ekonomikut Ore, në Xhabib. Po ti Shiko, e, jam- ekonomikut? Po, jam ti A ke përfundu. pru bë naj porë në shtëpi, a din ekonominë e shtëpisë ka? A ke pru naj cent të shtëpia, e ke hi bobës nër krah. Kur kallzëm ti mua, e ke pru një rrog. Sa vjet i ki? Unë i kam 21 tash ti. Sa a ke pru në 10 euro në shtëpi bobës? Jo, s'kam punu kur kur gjë, më Kur? thonë drejtën, dhezën një Kur? cigare. Apo e dhezën. S'po du cigaren tonë se hilmuana. Ama? Po, era pak mot po ti vjen, po nuk ka lidhje. Ua, ka më në e ma mirë të pas, qëre ma mirë në duarën se shkoj në shpejnoj me sapun se sa ty ka komplet era Shiko, të thjesht a vjen. ulemi dikun edhe flasim Me edhe komun, bisedojmë. a merr more vesh ti, Po, o veç tjera. më lejo ta ta sqaroj pra, programin, programin e partisë. partisë. Ki, që sa bëjmë të të përzon? Po bat, Po, po është tani era jo bobën, treta. bobën e ke pas shpion ka këput shqiptar të rre para lufte. Ajo shkon tjetër kohë, mi Xhabib. Po edhe shiko, numën janë e ke pas shpion, pi Miradi Milice ka pas bë emrin kur se harroj, Ja, kur se shiko, harroj. Baba jem, Unë e ka këput grotë tu na në shkin në arkë këtu në i rekë në bërë, në në jute. Mi Xhabib, Po ti, ti që aty në je. mi Xhabib. Po dojt be ti di se dojt tu kanë pre ty e tu kanë pre nora tu shpiun, tu shpionu në qetë. Shiko, o shkon Ku po tjetër del be ti tash me, vitet të me, mëdhejt. për Kosovën me kontribu. Po, baba, shiko, baba Shka jem, di be ti shkon ekonomia e, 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 kur se din, mi Xhabib, veç më jep kohë ti tulem dikun, nëse më jep mundësi tulem dikun, të bisedojmë, ta shpalosi programin e partisë. Baba jem, shiko, ka kontribuar i ka ndihmu shumë vendit. cilit vend, e, Në Serbijës. vitet 90-ta, Po, vitet i 80-ta, ka nimu 90-ta. Beligradit. I ka nimu shkive në orë me re shqiptar, këto me sakatu. Nona jeme ka punu, ti e di, nona jeme ka Ha. punu në zyre komunale gjithmonë i ka mirë prit shqiptarët. Po me shkinë, I ka me shkinë ka punu. Mirë, po tash Kur sa harroj? tash është pushteti Me shqiptar. tek tek na për miguj, dëfar, dëfar, shtikla bëj ke krap, krap, ka Mixha het, ke, Bib. se njof ke kon. Ma në në jote të ka shku ti me Milloradin, mëre, po ti garanti Milloradit, ti si asi pa pëstan. Mixha Bib, shiko, tash është pushteti shqiptarëve. Pavarësia është shpall, pavarësia është shpall në 2008 me 17 shkurt, tash pushtetin e kanë shqiptarët, na kena kontribu kur është kon koha, kur u kon koha e ish O, kur u Jugosllavisë. kon koha, kur u kon mas lufta. O, bre, o, po më dhimin ata komandonte që pak shpihuna kishin hek. O dosh një u pastru juve krejt. Po, tash e keni mundësinë. Mos mju- Tash e Shka? keni mundësinë me zgjedh më të mirin, pra me më zgjedh mu. Pi mutit, mutit më të mirë. Të mërë atë shpia jote me shok. Po, As po më lën me ta shpalos Po, programin. po, po ta shpaloj me, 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 me none, me boba, me ka keq e ki. Me Xhabib, nuk është Po, sjellje më shpalum, pse ti? Ma i flit se ti, ma shpihun, mu nuk ko, unë nuk e di, edhe aja partia jotja, po garant edhe aja punon me çu, me çu, dridh në amor, në amor shkive. Po s'keni kandidat më të mirë. Partinë e ki, po mos më li, mos më nervozo ma shumë herë, po mos ma kërë të burën se po të hime në i stup, bre majmun, më shë, edhe në goshke po thëmë, me kur mu në bërta më shë, het! Na fal, mi gjabë. Era e mërëm që të shënë për ta. A ma e të votën? More po ta e që... Motër, a ma e të votën? Po ta asë nënë s'ta marrë. Po s'harroj numën 16 e kam. Het! Koku në! Me s'më të më ratë, asë në qenë, më ka të rishtu. Ja, thash pale ku shumë erët. Sa i ty beslik, po që e bëtë, që do me thonë, kur të mirësh me politikë, s'gjet as ftyrë, as njerë, as kur që. I shkon njerit e tu vetësia. Mi pas thonë, hin ho, do shka e bona, e kish thonë. Qaq bëne me më, di që aty bjen, mu morë me politisni. Që? Ty be ka njerë për rëkot në dhonë me Martinin e me familjen e tina, po që s'minolin qilësët. Ka prish diçka jami s'po m'ban. As nuk më veti për shka po të vynë, as sen, veç më tha merë, shko kry punë dhe. A, qaq, gjo ma qelja, pas kalon ma i rësë, shyqyr. Opa! Shtë në kërcë? Po, po, që, më të ka tha dikush të në kërcë. Që ja klimën? A? Që ja klimën? Ka, ka, kanë thonë për pore PlayStation i gjinë të folin. Jo, përshëndetje nga kandidati për asamble komunale. Eudhu billah, eudhu billahi mine shejtani raxhim. La ilaha illallah. O, të rrë. Oh! Po, zotin be bash. A ki ftyrë, a ki morre, a ki shpyrt, a ki zemër, a ki... Hiq, pa, këtë ka hup me shka ka, veç për një votë, ha? Partia i ka të gjitha që i nevojiten qytetarëve të vet. Oh. Plani i partisë tonë, projekti i partisë Bash po të ndojë që unë në hajtë, mos e kena shtu në Po, kërë. Shiko, partia jonë, unë si kandidat i kësaj partie për asamble komunale, nëse do të më votoni mu, nëse ma E jepni bën votën nomin mu, ti, e fitoni besimin tim, Shka bën ti? ka projekt special, ekstra për kerre, ekstra është projekti special për automatika edhe për kerre me minjasha. Jo, bë. Po, e, Oh. ju a i preferoni kerret me minjash a automatik? Automatisht, një valla ma lehtë. Automatik, a ki qef me ngre me të mramat a me të parat? 4 herë 4 hala ma mirë shko. E, pikërisht për vetura 4x4, unë si kandidat i partisë tonë, për asamble komunale, e kam menu projektin strategjik i cili është Ti jetësor. bobën kali, be as Jo. kali son me pel behet. Shiko, e, Po baba jet me pel behet. unë jam Dy herë ka majt as mi pjellë si pjellë se pa hangër o ba. standardet e reja ka tash janë zhvillu. Po baba jet këputë të bëjt gurë bre përpjet. Irake, Irake pela në dy gojt i piskat ka ajde mos munaj, ajde quje. Mi Zabib, unë e shfrytëzoj E rastin rreh kësa mujke. me qenë se jam këtu prezent afër teje. Kërkoj votën tuaj në mënyrë që ne ta digjitalizojmë jetën, ta digjitalizojmë veturat 4x4. Po ti motrën tonë e ke do be birë për një mi morë ka e ke morë, për një mi morë ka e ke do motrën tonë. Shiko, është tjetër projekt, ai është tjetër projekt, tash A partia. tjetër projekt o po, motrën? Partia tash e ka plan programin e vet, edhe për motra, edhe për vllazën. Vllaznit nuk duhet të jetojnë me njëri tjetrin, duhet të ndahen për njëri tjetrit, ndërsa motrat e kanë hysën të burri vet. Po ti e ki be dhe një vëlla ma të vjetër, be të punon jashtë, be ti po ai u myt be të çu, po ti ja ke lon këtë në kazino bre E, po të një bre unë e ti. Pikërisht partia jonë e ka O jara plan në programin për kazino, këtë diasporën. kanë marrë në qafë që i kanë Plan çunë në pro- Shkup, Makedoni ti që atje shkon lunë. Shiko, ne do të rikthejmë kazinot pra. Po ty të ka Me qenë se përzonë ju more këtë nevojitet- ma olla jo të zdën. Shiko, unë si kandidat për asamble komunale e kam projektin plan programin e partisë special për kazinot në çdo fshat, në çdo lagje, deri me pru në kanë jo, ha? shtëpi për shtëpi. Me na bo Nëse shtëpi. ka kërkesa, do të vendosen shtëpi për shtëpi aparatat e kazinove dhe lojrave Për të një ma? fatit. Prandaj, E ki për një ma? Po të ishë më na e kojtë në unë më në më na hup që dhe pikirë. Po s'të mërë, Veç ta ka prezantoj. hinë në kjerë. Të lutem, Hec mëre për prezentimi, shka mëre ti të nëna jo të njerë. Dilëm jashtë, oj lëp, oj lëp, oj Mirë. lëp e gjallë, oj gjon, o, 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 o kerbs, Lutna. o, A- a o, di kushton- o jazvac. Kur ki kohë ti? Ua, s'kom hiç unë e kur. Kur do që ki Ua, as nuk dal me votu unë hiç, nuk dal Po, me votu. Është për, As një. është për të mirën e qytetarëve. Për çfarë të mirë? O jara. Është për nevoja Kur tuaja. be s'keni ardhë me më vetë, qysh i kom ranë, sa i kom ranë 4 vjetë, ku pe gjoni be në unë një kojsha veç, veç që të muj dit, po boni lipiska, po të në Po e keni votu njerëzit e gabum. A, që ti, bash ti e qaj, Votoni për partinë tonë. klosa i ja. Po, votoni Oh. për partinë tonë, votoni kandidatin e juaj potencial për këto zgjedhje që në këtë rast jam unë. Po ti në unën tonë dy herë be e ke shit, bre. Një herë në Bosnë, një herë në Shkup. Na Hec, na bre, na po. po programin ekstra Hec, kanona. bre, po, hec, dilëm për ja, mësëm, mësëm në bot, në bërë vlavit, jam po del, po të vre, po takona, një që të Hec, Shiko, mi se po se po ta shikoj. Jam e guri, jam e guri. Dinja! Në shakur mu. Që që shkësel, hish pa e gjujt. Pu bre cubi një herë. Bash do qenë langoj bre. Kraja du me hup. Te e kryen zgjidhës në kësmet. Po dal po heci dika. Srimo. Mi më rëpë të fëmi me mshirë shpinë se këta këta. Kuku në ndë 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 mi qitë mend. Shë ko përdor fëmija, ani da, ani se më karahoj, që me masë bëne bre, edhe kës, me spec gjeks, me patligjan, kjo treja s'ka mo, po shnësh, edhe tani po hokës. Nëse bë shumë i një, se tani në po asi. Zoti inshallah më pranë. E, ty bë stik fo, Përshëndetje, mi Xhabib. Haj me det, haj me Përshëndetje. det, qysh bë. Si kalove? A je mirë? Mi Xhabib, Sa ka tu? unë jam kandidati për asamble. Po, të një. Shiko, Ma ke tesh. po e di, Që e di. sa të morë, unë jam ha, am ke orë në qinef, am ke orë që am ke ti, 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 loj Po, e shi. shiko mi Xhabib, Unë na nuk e di, ajtë të e votën, veç së më përshoje, e din se. Na shit mu, po ndoshta o shumë edhe nonën. Ma Që s'mu- unë ta le te, bi, di se unë ta bi dojnë, nonën, po. veç jep pa votën. Unë ta bi nonën një javë, dy javë, sa dosh ti, veç jep ma votën ti mu. Jo, bo, se më konë qëre në atë vak, kërë kërë Jugoslavia, ishe martu me shkina unë. Shiko, Po e kom grunë shqiptare, nëna jote është gjysë shkinë e për të qitë me lezkë. po, shiko, Po, që- veç jep, po. çfarë? Në koftë se edhe shtash nuk um lën me ma Po vonë. me kumira më kjo Po po, shiko, se ishta na 4 javë kena na, dhe 4 vjet s'vjen kush po më jo trokit e dera. Çto 4 javë kena. Në koftë se nuk um lën me ta shpalos programin, e me të bind me ma vonë votën ka me myt vetën. Më të më. Ka me myt vetën, ka me myt Më të vetën, më. po i ka më. E je të normal. Pa mirë, e ma votën se me vetën shkon në burg. Shka të vinë më revota si deksh? Po e ma Që votën, shënë ja me po shku në burg pse e myti vetën, a mytu mëre mytu. Qysh? Po si një be ju që e myti vetën se lastikini. Ky far kandidati Ah. për deputet komunal, Ky mos far, më dhon ky votën. far koli, bila as koli ju. Ha. E myti. Një, A ki për ma? dy, A ma që to? apo më pranon vish ta shpalosë programin. Që bacu në të Po, myti. ma jo, jo, të lutna, më gjabi, vish leb ta Se be po shpalosë. ranë e me zvetën, unë të myti, apo do me të myti. Ma, ma, mos luj, mos luj, mos e këta mos shejtani me Që? gjabi, Hajde. me gjabi. Ha. Shiko, të lutna, që 100 herë jam të ardhur te shtëpia jote, 100 herë kam shku te shtëpia Kujshis, 100 herë te shtëpia Martinit. Edhe s'vjen, I kam mo, kanë thonë, i përzon, kam. kanë shkas mos Po, të- më kanë rre, Martini më rre. O, Po. o mirë ta ka bu. A, e ma i qartë se unë. Ka ra sakic çto maskroje, po ndoshta ja bëj halal. Më rëndësi më ka premtu votën, më ka thonë votën ta hapi. Për më mrejë unë s'kam derë, që pshtyjum. Pshtyjum na me dysave. Pshtyjum i Xhabib. Veç jep pa votën shka dush banëm. Shka du, që? Shka dush banëm. E të more. Veç jep ma, a? Veç jep ma votën. Pa ftyrë. Lën ta shpalosi programin. Të lutna. Ama, ama, Hajde unë gjëm që që. a? Hajde, hajde i sholla së më vjemo. A mundesh me hec? Veç më shka po të. Ma sodit. Ha. Më shumë në bërtem. Ja, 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 veç lën ta shpalosi pro- Ka me të bind, me dy fjalë ka me të bind. Hajde ta Me dy fjalë ka me të bind, Hajde. me dy fjalë. Hajde, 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 okej. prit, mo- mos hec, mos hec, mos hec. Mos e ti je votuesi jam, me Xhabib ti je votuesi jam. Hajde. Ti je votuesi jam, o mi Xhabib. Më shumë ndërmë letë që ta heki Jo, kërkëran. Nuk ka ta. Qëre, ti veç voton mu, bashkë me familje tone, shka ta don zemra jote, partia ka me bo për ty, A më shteti gën ka me bo. kresh More shka të më thu, Jo, jo, vot s'ki. Masi mu këti. o mi Xhabib, Hec, hajde. ti veç premton, U kry. veç premton, se ki ma vonë votën, Edhe unë unë premton për çdo po. ditë shka të kish nevojë, Edhe për unë sa në premton po. Ha? Që më gënë, shka Ama- të thëmë, se jëm kum pas vak mu kujtu që të ditë bëllë. O, mi Xhabib, pasha, që unë nuk më ka qitë kërkosh, unë e vetë kam, jo, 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 prit, mos hec kam, mos hec kam, Po më, po më ardhën, jo, jo, po më jo, ardhën. a je mirë? Mirë. A i lodh? Jo. Qysh po kalon? Jo, po të nejtë, kurgjë. Oh. A më be bas, A po keni zheg? fal bem, ti bem ke lodh, be bas. E di, bërë bizabi, po. A të di sa e ki ti pru, be. A, A kanë ardhur kandidat tjerë që shto po, si bre bas, po, mas ma kanë do derën, be bas, të më lutë, shtu, e të njëjtë ishin. Gjëro, Njëjta gjëro, fjalë si gjëro, ti. gjëro, gjëro. A qështu, këtë njëjtë. Po, a? As një as njëva të thonë, ai sen që të si ti, qështu. Këtë gojle se kishin, ndash mi pështy, ndash ka dush, Jo, që jo, jo, gojle se jo, jo, shiko mi Xhabib. Haj, Për me pështyme, dashme. për këto sene nuk janë kurgjo. Jo, Shiko, çfarë, jo, unë jo, është më hera pas, ashtu por të kishin gjallë ka shtëpia, nuk ishe kandidu për mu ba asamblejeste me ta shohë kinonën. unë po nona tona kanë hjek boll, tash ka ardhur I vakti. mësu, Tash e, sidomos në na jote, a, ja, se gogola e me quran. Ja, më rë mësu, mi ajo. Xhabib. Bile, shiko, bile, po të ka smut, aja me bo, me bo mi shku në ku gatë, se për që shtu shiko, no, kënosh. nonën unë e kam të fort hala. Ja, po e di. Nonën Ja, kam ja, fort. se kalon shaj. Hala veshet minis. Valla, he, po. Hala e ka honi hop ka të këtiri I ka, po tash pi shkyhen mose. Që don, Interesant, se dhe zare, po zatit në përthera. që don, merre nonën, del, shko haje një drek, haje një dark, arkëtohi bashk, më rëndësi është ti, si votuesi jemi, me ka një lumtur, me pas energjinë e mirë, me ma dhonë votën mu me gjithë familje. Ka, ka, Shiko, mi Xhabib. Merre nënë, thua. Unë erdha, po, pse? Për një udhë. Po partia është nona e popullit. E, po. Na je, E, u luja Enver Hoxha, na bra. jena në shërbim të popullit. Unë jam të sakrifiku veten, jam të sakrifiku Nonën, familjen. Edhe nonën. Nonën e sakrifikoj. Ja, po. Krejt i sakrifikoj, më rëndësi është ti me ma dhonë Ama votën nona mu. interesant ka qillu e forcë, po hargjohet letë. Jo. Hajde, e, shkaj të thonë. Shiko, unë ka erdha rrugës, unë e pava të arsyeshme çto paradere, mos me e lanë me guri, mi Xhabib. Partia jonë e ka bo projektin strategjik me ta shtru me kocka tek Për teri dy fëmija, ndër ta ke po bo. projekt ma herë shumë të. Po, për të mirën tonë, për të mirën e Po. familjes tonë. Prandaj është mirë. Dyrë, kush po të veti kështu? Dyrë a ki, dyrë taborit, taborit. Dyrë jo, nuk dyrë të mia s'kam. Pse? A zastoj s'ki. Shiko, o, unë për ve, të mia. veten e la kesh Oh. për votues të mi. A, se ke fekon jo. Po, sakrifikona për ju që ju me pas jetën e mirë, jo unë, se unë jam në shërbim të jujin, me Xhabib. Mm. Shiko, shka të keni nevojë? Nevojat familjare. Unë të garantoj që nëse ma jep votën ti bashkë me familjen tonë. Nevojat familjare ba, do i kryn mrena, unë ma shumë kom qef jashtë me Po, kry. e di. S'm ka me qështu, mrena s'muj me kry, do e kom qenefin qa që e kry. Me Xhabib, Ha, shiko, e, nëse ma jep votën, sa votues jeni në familje juaj? 11. 11. Për 11 vota, me me dhonë, mu jo që ti kemi me dhonë 100%, më Po, ke ja, premtu, si po bëj? e, me Xhabib, kemi pas ujë 24 Po kam orë, o bas, kur s'kam 24 mundon. orë kam. E kam bunarin tem. Me rami të lirë e kam o bas. Po, sa metra është Sa bunari? pëshe shpinë e kam një katë Po. Më vjen uji me shtypje të vetë, me rami të lirë, as kam kur gjas Sa metra është bunari? 18, 16 ka ujë, 18 o fell. 18 metra. E, ja, qëre, nëse më voton mu me këtë antarë të familjes, unë të premtoj që kam e shu bunarin 25 metra kam e ta shu. Po s'më vinë ba se kam ujë boll. Edhe s'du më prek se tu të ma hup damarin e ujit i më le paton se ti Ata, ata, shkret vesh, lam, ata do me ta vesh në lampari. Ka, A? ka. Bunarin. A e bën normal që i bën lampari bunarin, a po të çoj mollën i bëj unë i, i bëja nëfsi, të rënofsit a? Po pra, po, Bunarin me shiko, lampari. po e kam për detyrë votuesit më nejt gati me Xhabib. Shiko, ani, okej, që ujë s'pasë nevojë, Jo, shoqër s'kam, Zotit e shiko, pasë ujë okej, tan, na ball, po. mirë shumë, vjen. Shka mi premtu këtina. U edhe mirë. E, Ha, ha. Jo, qëre, nëse ti ma jep votën mu, Ha. me këtë familje, rrym 24 orë kime Po pas. kam o ba, që edhe kur punon që që ku e kam gjeneratorin. E shell marroj punë, nuk kam nevojë. Po benzin Ma ka s'ki, ble- ma unë ka ta- ble- partia jeme Martini ta ma ka siguron ble edhe benzinin. Agregatin edhe benzinin për mët mët. Po, a? E kam, po. Shajt. Më të më të më të më Qëre me Xhabib, Ma, si e. na e dim se ty, tu i po nevojat e këtij fshati, tu i po nevojat e këtij veni, tu i po nevojat e juja konkretisht, kena me u bo të mundshme me apliku për grande, për bujqësi, për blegtori, për vreshtari, për lavretari, për shka do që të keni nevojë ju. Nuk kam nevojë, ba. Mm? S'kam nevojë nëse s- o bac, o jaran. Po, po, ki nevojë, ki nevojë. Shiko, e, për bujqësi mund është mi fitu, tek ti tek ti në 30 kërë lop me Xhabib mund është mi fitu. O nuk kom vinë mu e lëp, hec, i kom pas, i kom shit, ti a ki, o, aj no, ti për të më mbo mu me lëp, ti bra, që s- a ki lëp para dere, Jo, na s'mojnë lop. Ja, pul a ki, Ja, ja, në shpiton jo. kështu. ti s'ki me vjet, shpiton e krak, s'bën zëk, ti po vjen mua pul e zëk të më mështia, Mi e Xhabib. lëpa, Qo, ama që dorë. Ama që dorë. Çele gojën ti, për shka ki nevoj. Veç jep ma votën me familje tonë, posh kanë ki, posh, që zot që e kena për my. Për dhe posh këtë dritë, jep ma votën. Jep ma votën që të zgjedhje posh kryt të familjes, posh kryt të nonës, posh kryt të atij vllavit, dekt, jara, bi, mos e gjetë gjallë, kur të shkojsh të shtëpia tina, posh kryt e djemve të vllavit. Qysh po thotë, posh, vllavi jam më mdeka? Jep ma votën, me xhabib, veç që të jep ma votën, posh, për rizat zotit, për rizat zotit, voton mu në qëto zgjedhje, ta proft zoti me lukë dukatit të kërkon, heq, as ty as as Voto mu, ta proft zoti lule e dritë në këtë dynjo e në atë dynjo. Ti me fitu sevap me mu në gomë. Ty, ja, ta proft zoti, jo, besom, besom, provom një herë, provom, ta proft zoti në deti ka 5 herë shkosh. O zot i madh që po të lutna, mundësoja mi zbib me krejt familje, mu bo milionera, me vozit BMW-ja, Mercedesa, Jeepa, veç jep ma votën mu. Zoti ta boft xhenet në dynjo, jo rabi koma jote, ka jo, shkel. O jo, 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 o bat, me ta qitë votën ty tut na shkojnë në xhenet. Posh zotin, çka po do me bo për ty, veç, veç me të bind, me të bind që ka me kontribu. Për që të vend, o, shka të më thush ti, se krejt për të mirën tonë ka me bo, krejt për të mirën e komunitetit, për të mirën e krejt familjes tonë. Bima krejt familjen qëtu, moj takim me ta, flas sy për sy me ta. Unë me ta, dhe nga bas shka po të thëmë, në bafsh, shka të thëmë unë, krejt, në më gafsh. Ha. E ki kokrën jo veç tem, po të familjes tem, mahallës tem, të farefisit tem, se ko gjë vota mund është me mbledh të unë. Sa vota mund është me mbledh? A? Sa vota mund është me mbledh? Dikon, dikon, 700 vota po se ko gjë më shkon fjala. Ta di. Për 700 vota, une edhe... Ama unë nuk jam sikur ju politikan. Hm. Unë kur të premtoj që 700 vota kemi marrë për me i merë. S'ka të unë as, pe, as 699 jo. A je kënaqur me të puth? A të puth në buzë? A? Veç jep me, veç më me të mu 700 vota, me xhabib. Ja, a? Jam piderën. A ta lipi veshin, prit, ama pak veshin. Edhe po hongsha veshin. Pincet, a? Pincet, grave. Jo, pse? Do kime po m'dolë në kollavisht, nuk mi. Prit. Nuk mi. Prit, veç, ama jep votën. Kre, ja, veç nuk mi, krejt. Qëtu, në shta s'paske. Ah. Nuk paske. Në ka he gruja në sabah. Prit, në ta qitë. Dhe po më bohën. Ja, ja, si, jo, për besu, jo, jo të më befasu, ja. Qërë mi xhabib. O, kjo është ma vogla, shka më bohë, ti veç premtom, garantom, a meritoj, që po të puthej, që po... A, a dhe me t'i la komt? Të lutna, lem t'i laj komt. Veç jep ma votën, o pasha zotën, nuk pritoj, me shefe baj. T'i laj komt me shefe, o mi xhabib. Hajt, lomi. A? Lomi. Hajt. Ku ka ujë? Që, që, që konta, që të se pak më arë, Hajt. Okej. Ko, ko, në fallastik. Na foka, ko ka shumë më bëhaj dorë, sot me tonë, nuk nuk. Po, po, psa po koritna me ta, me këto s'koritna, mos mi bo zullum, mos mi bo zullum. Eh, kështu. Qe mi xhabib? Lipi be? Da, thot ti vetë? Kush do thot vetë? Mm. Unë do thë në vetë, po votë nuk ko. Pse? Ja. Unë me do tha? Ti me më do, ti me lo, ti me moth. Jo, jo, s'ka votë. Ja, shiko, se unë ta sigurova ujin mi xhabib. Unë po, po, ja, ja, po, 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 unë kam projekt për ujin që ti me pas ujin po, në ardhmen, mi la kom. Kam, kam, edhe ujë të vakët bile kam. Jo veç nxehtë të ftohtë. E qysh po thonë bash bukfalesht? Edhe bukfalisht, pa bukfalisht, ndash, me morë vët, mi lon kom. Jo, jo, që ko kapigjiki hec edhe për një me mos e valloj të të ke punë me të pa të dyrt me snajper të pres. Ama, ama e votën, veç jam premton. La mi kam po. A, shka të po bajnë ke pushteti, jo. Po të gjallë. Kur ja ke lo babës tonë ka mas mrame? Ja, korr një teme. Edhe. Korr një teme. Lo mi aj farë pjellë. Me rërë, me është është në hunë, në tashtin. Oh, era vota. Qa është? Oh. Aj, me këtë. Oh, unë jam kandidati, më, oh, unë jam asambleisti më i mirë. Oh, unë jam asambleisti më i mirë. Mi xhabib. Që e që që më kanë ngu, se këshin shallë ki nënë. Qërë, mi xhabib. Mirë thek. Ja, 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 qërë, qërë. A ti puthi kom. Lem por, qërë. Ah, po, O, ti hongë shakom. Lomi, lomi. A, a ki ma dhonë votën? Po, më që është lomi. Që mi xhabib. Oh, kom të votusit janë më të mira Ja të shajta se kom të mia. Ja të shajta ja. A, a janë të shajta? Ja po, po që po na jo. A më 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 lorë. Oh, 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 oh. O këtu kom ka do shkelshin bari qeltë. Kanë qelë gjithë kom të ju, me ku shkelin shkretët atë. Po, e di, po, jo, me mu ko me konë ndryshe, ah, po. me mu ko me konë ndryshe, mixha Bib, oh, a mos është ujë të ftoft? Ja, për marakon, se vero. A ka nevojë me ta qitë gishtin, a mja konve kështu, a ziklitesh? Po, jeshtë, jeshtë ziklitesh. A, edhe që, s'ka oh, problem. Po, po. Oh, këto kom ka do shkelshin, vota më bofshin mu, jo, rabi, vota më bofshin. Eh, që është? He, mixha Bib. Mi boba që të kohë. A më, a më retoj tash të votën? Math mi qerop në A po, a po, po që. Prap mi ke kthy qeropën. Jo, jo, ti kthej drejt unë. Ja, drejt ti kthej. O, këto kom ka do shkelshin, vota prumshin, jo, rabi. Jo, rabi. Drejtoma, drejtoma. Ma kilon shtram. Votë s'ko. Mixha Bib, për shka ki nevojë ti, veç kallzon këtë. Tash kallzoj, ja tash, ah? ja tash, më qitë në ullë. Për shka të kish nevojë? Kallzoj si kur erdhën fillim, po qështu po? O, mixha Bib, Se ma shku që qeropën? Për, pasha zotë, jo, pa vedi, ato opet e me. Ja, se jera. A? Ama, po t'isnit, po t'isnit bima. Po t'isnit? Që mixha Bib? Shka ki nevojë, kallzon ti mu? Mos më madh, se i mathi. Ja, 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 gjeke gjanë, sa? Mm -hmm. Po të bëshin pak të vogël. Martini mi ka prom. Po, atë. Vjetat. Mo bre, mos, mos u përkol bre mixha Bib. Mos u përkol. Kallzom ti mu shka ki nevojë. Veç mbledh me ti mu vota, 700 vota. Ç'është është? Ç'është? Ne bo pak ç'është. Oh, ta hongsha zemër. He, a më revitoj tash të votën? Po, ja, ki po. Faleminderit shumë. Ja, ja, veç e ke nis bosit me mua nuk ka bash letë 700 vota me fitu. Oh. Me lirë hundë. Ha? Me lirë hundë. Se mu kanë mosh lesh, kër peshti, që po më, po më hekër me lesh, me këtë në mosh leshin ma lanë ta, nësë me nuk, kymnit, veç këto qërnit jekmi. Po, gërdit në bërë mixha Bib në gëmë. Ah. Qërë, është, ekziston... Ha, a u bo buka? Apo na them, jo, prit, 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 prit. Që mixha Bib, desha me ta sugjeru, janë do pika për hun, nuk t'i lajnë kurrë hun të mutir. Oh. Po, e, tash drejtoria jonë, për shëndetësi... Po, unë kom qef tërë ta mi hekëm, pa më tho, se s'më knaqë me mi mi dlirë, që është kom qef mi dlirë. Që ta marrë menja mi hekë edhe ta qesë votën, jo, jo, shko të shpia s'ka votë. Me, me dorë me të glira? Me dorë se me bager, luga bagerës një këtu. Mm. Oh, që është, oh, faleminderit. Ka dalë me së ngrë! Prit. Si pas ke prej A ki qef me bo kështu? Po, ho, ha, hajtë bënjë kështu. Që është e qitërën? Hm? E qitërën. Fshime me kravat mas mrami. O, veç jep ma votën. O, mixha Bib, nga mu, veç jep ma votën. S'kam, edhe pak. Ja, shto, shto e kinjë. E ka. Qërë mixha Bib? Fshime me kravat. Veç jep ma votën, pasha zotën, shka takona zemra jote, shka takona shpirti yt. Qërë të mua më ka mua. A kina i Po, kësi pak. pallom, blerë ma Po, fshime. s'kam pallom, bre, mixha E, Bib. valla, e shko bli. A ta fshim me kravat? Hajt, Hajt. me atë të vasrën. Me sa të vatrën. Mixha Bib. A, a pe meritojsha votën tonë? Po, ja, ja. A pe meritojsha? Ja, po të kallzoj A pe ata meritojsha? Që su i zmitë së mbajshin. Qa, qështu, shka të kish nevoj, kallzom ti mu, shka ta don zemra jote, veç mbledh me ti mu, 700 vota, votom ti me familje tonë. Shta, Qu që të në kom, ha? edhe pa lëmë si nuse. Para mi e qëtu. Si nuset, spori kur të vinë, qatë që të vinë që shërin ta, pësyt të Po s'kena projekt, e, partia jonë nuk ka projekt për nuse, për mixha Bib. Unë e kam projektin tem. Unë vetë i bëj Po projektin. tash të për, për një grosht vota, mos më qitë me bo gjithçka, për mixha A, një grosht të ka këna? Po, dhe? A një hajtë shkaj, lep, në për katon është. A, ja, ja, Të ani, kanë leqit katoni mërë mahalla, po nuk një. Po ti tepër që të lash në bërë. Edhe pe di që 40 ditë prapë kom më shkua burri, pa hajtë. Ka po do me bo? Pa lëvë si nuse. Ha? Qështu? Shili sy. Qështu të poshtë, të poshtë. Qështu? Bono e marrushme, nuse e marrushme. Për dredh më pak. Bono sikur të e prit dhondrën që të ardhë. Këqyre ka pak, se të vjen morre, që ashtu. A u lodha ti njeri? Ti njeri a vlodha? Apo ma hek do vokin ti apo heki vet? Apo ma hek do vokin ti ata heki vet? Merë të meno, si nuset. Nëse hop, O, shka po hek ka njeri për vota, noni. hajde, hajde, hajde. Qa... A do me Shqiponja pa Në Shqiponja? fund përmbledh ma me Shqiponje, përmbyll ma plan programi me Shqiponje, edhe ato të fluturu Shqiponje mos ma lehtësof. Pra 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 Kosova e lirë. Ashtu. Ha, a më rejtoj votën tash ti? Shko pi qatit, Ha? hajde të lesi kësi. Hm? Qena mo pinik, jo i shorrit. Hajde, të le, të le, Unë me të bo se le. qena? Ja, kur të vish të bëma mu. Unë ta limoj kryt. Po ja për më gjabi për një grosht vota tash. Që shetën ta cak Përparim Rama e ka pas për detyrë mi sistemu shetën ta cak. Na nuk e kena më. Që se ju jeni ma zi se qentë nda cak. Po të lut na për më gjabi. Bila ata janë të vaksinu, me të hongër nuk me të hongër ata nuk nuk smuhesh. Oh, shka po. A ju me bo me të kitë. Harabot bo, që shka të shpia. Jo, jo, si qenë, a? Si qenë. A marrë në kama pa kështu gunjas, për po den? Ja, ja, në kamë qeni s'hec, jo, ka të kami ko. A jam mirë shtu? Bir? A? Qa, hajde. Pinik, pinik. Qa, qa, që të gunë? Qa. A ma jep votën! O, o, bubi, o, bubi, unë gjështë. Ha? Qa është? Merë dita! Ku e një? Po, një herë në 4 vjetë. Po kënaqta se këta 4 vjetë nuk njohin mu. O, ndoshtë, me xhabib. Zatit nuk shkeli me nuk. Me xhabib, shka do? Poshtër jam me këta kaka. Ty në vesh shkijet. Unë nuk, pa kërcim. Unë nuk jam sikur ata tjerët. Ajte po unë jam në shërbim qytetarëve, jam në shërbim votuesit tem. Ti ku lastik, po të kthej kaljeri qysh dush. Po, për vota, po. Ja, po ti. Po, po, për vota, po e bën. Sa ke La per. As po gjë morë. Po tash një për... Laskuri, pizd, moshkull. Po dhe po tash për vota një. Dhe të hinë për... Rashpi moshkull. Po dhe po tash... Jo, shiko, unë e bëj për popull. Me thonë që po thëm, për mas më bëth, më bëth më punë. Po thëm një me hajt. Tash, a? Bash po kom qenë me të po qysh, hajt po thëm. Po me xhabi, pa ma jep votën për më Po, xhiru, xhiru ti gjelo. Po, po ka bën manol, hajt. A ma jep votën? Po, u more po. Po, zota ma jep votën. Ha? Ani, ani, po, po, hajt që. Ishalla së më shumë. Edhe mo. O, ishalla bona deputet komunal, bre. Oh. Pa hiri, pas nuk e pota me qëllim. Se plasëm për moj. Oh. Pasul, pra unë me sot në sa bërë ishe lokna. Edhe dy votëzime, qështu. Këtu në orë. Au, shka heka. E, po të shkime bo, a, shtirë, shtirë është me gjallë numba. A, meritoj tash më. Ku është, ku e ronë, me nxirë një rrugë, o shtirë. Do është, po do shumë i lonë zërë, shumë me punu për me, për me mëri. O, i kam premtu partisë se kam i mledhë 600 vota. Ta veti nonën? Hmm? Nona vilë ka njëherë. Pa shka? Po thëmë, apo hin? Pa loma në sena? Ja, ja. Që ato shka e vila e ti me hongër. Ose veç me lpi. Pa në koftë se, në koftë se mi siguron votat me xhabibën e baj, e baj për hir të votuesit tem. A e bën atë për hir, po, për hir, për hir që unë e marr pushtet me rregullu jetën. Ma shka bën? Po, me xhabib, shka të më thosh ti unë e baj. Shka të më thosh ti unë e ha me xhabib, veç jepmi votat se i kam premtu partisë. Qyre për gjashë po të thonë? Po s'ki faj se ti babën e ki qështu në unë edhe qështu del, që s'ki ka del. Gjithmonë i kena shërby pushtetit me xhabib. Mm, Gjithmonë kena punu për shtet tonë, për shtet. Atë nuk i kam rënë kom di qa, po elham për zotit më boj dora po bonë. Po. Pse mojnë men vetën, babë, babgjysh, kur s'kena punu në komunje, kur rrugë s'kena marrë për komunje, a di pse? Se e kom pas babgjyshin e me që më thëshe bohesh zagari tyne dhe bohesh i mvarë për tyne, kur s'kena punu, dajmi i, i kena dhonë zërë me thej ara tyne i kena punu, e shyqyr, se kom ni, që partia edhe të rre, Po. E të bën gjithçka. Kryetari po na. Pse ti qysh shumë? Po. Dhe s'bën zë. Qyre, qyre, na se kena për herë, po, që me xhabi, po, shka thosh ti? Po, e na na nuk e kena për herë. Ja, të mësum Ja, ja, këta nuk e kena na. Jo, të mësum na për më na për shembull që 4-5 mandate edhe po. po. Për të mollën gazet. Zoti më shumë sprovu. S'kam ka e moj s'kam. A din het. Për ndryshe ja, valla, qështu si ti. Ja, për më 50.000 euro mund. Ja, në fillim më konë zor, me xhabib. Po të vjen të Në fillim më konë zor, një herë ja puth bëthën gjithkujt, ja, gjithkujt po, për marrë pushtet se po, tash po, tash ja ja s'ka dert, është më rëndësi është më rëndësi është ti që po më jep votë. Pa që kam një taz, që ty kur të vit kallëzish ka kon ta. Haj, no. Po më doket i fitova 600 vota. Po më doket i fitova 600 vota, kam mjaftu i pari kam me dalë në listë. I pari në listë për deputet komunal kam me dalë. Hajde me xhabib. Më shtalami do lera, se tani i hup efekt. Më konë original. Patentin shele pas, e pas e harru. A, s'ka gol. A? Bac. Ha. A pe pin që ta? A po ma e votën, do më thonë? Po, më bac, s'ta pish që ta. S'ka ka këtu? Po do me më qeros me nëjsa, na? Po, e kom, e kom, më ka thonë mjeki dorë në sabah heret, më qu, mm. hala pa shtingu e kur gjë me bo shorën. Do analiza kom pas me shku, me po diçka për shtypjes. Ja, bib, ja, bib, mos e tepro. E qëtu e kom ja, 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 po shteti fillo, fitohet me ner, fitohet me njerëzillak, fitohet me projekte. Ja, ja, të lutna, mos e tepro. Projekti e deputeti komunal, deputeti qendror zgjedhet me ner, me projekte edhe me veprimtari. Oh. Nuk zgjidhet tu ja puth bëthën gjithkujna tu bo të farë Po ti veprime. krejt i bonë Më shtu. Ma herët. Krejt i bonë. Bas, që ku e ki, jo 600, se niva, niva të shku me marrë këto, 700. Pije këto, Zëni që kesh baba jetë, mësu gërdit. Pi njëri të dalë. Veç poshtë zota ma e Besën votën. ta opqe jam jo, s'ma shtraj, nuk është asë A ma e votën, mi xhabib. Asë qenit, asë Qëre. ljo, pëse s'moj, s'kam Mi xhabib. E jam jo. Ngam. Ha. Mos harro, unë e po ta pi shurrën. Veç votat Ba, do të më fëmijë, dhënë ba. gjithshysh. A? Votën do të më Po dhënë bre gjithshysh. bas të kry me ki. Mi xhabib. O bas, unë s'jam sikur politikan. kur Nuk tham është populli- kallaj, nuk është kallaj për mu, se nesër E di mas që s'është nesër, kallaj, po. nesër mas nesër ti mu Po, më dhe vjen. shka meriton ju edhe ma shumë, se shë keni bo popullit ju, ha, Mi xhabib, ha. nesër mas nesër vjen në zyrë, më thuna jetë ti çaj që ma ki pi shurrën për një votë. E valla të tham, si mos t'i krysh të projekte, shka pi përmend, të tham ta përmeni. Ta bibile një apet një bardak aty në kohë të pauzës e pen, me kolegë të. A ma e Ta besën? veç? mushin i shishun. A ma e besën që kemi më dhënë votat? Pije shto. Ha? Pije. Pije, more. Pije, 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 pije. O pak e vakt, po, mm me bo? Bo fëmijë, o bac, të bo shnet. E... A të ka kemi? Në tesë lëkum, asi. Oh. është bio. E prodhim vinduro. E. Nuk ka letë vëlla më bon politikan, më bon asembleje, që kemi bon tash? Dyjoja u për të qitë. Ha, E, apo ma e bre, votën, mi xhabib? Ha? T'lut. Pasha zotë ka me një vetë. Kale ku T'lut, mësu, hali. po është Po zotë. ti tu të babën edhe nonën, këtu që mitu sa për mu, tash të shtinja vetit të thikën. E xhabib. Pas porës si jap. Psa e më kje vlat e jamja, një mut ma pak në Kosovë, një rëndë ma pak, një Jep ma qirigji, votën, po është Një zotë. dallavërgji, një shpihun, një kre. Ma bëse për, mo për të njërë komunitetit jam nga du marrë. Mere që të po shtet. kulic, mere që të kulic, shkon bo, që me merë ma dëdhe tim për lule e kom. Dë lule mrena i mojnë. Ku e ki boshin? Që ti poshtë? Shko. Dhe tim, më shumë birmë, dhe trosh se Jo, të jo, kthej. anë, anë. Ha, Po është zotë, vish që ma jep votën, mi e xhabib. ti shko kry punë, shko për të thëmë. Ha. Ah, po, po nëse në jo. Qëra bocës, po mund me thonë krejt. Veç një 70% janë sik. Asambleist, deputet, ministr, zëvendës ministr. Krejt i këqësi. Një muj dit, që shtu keq të t'i bojnë me bo mi thonë. A mas një ujnë, mas një mujve mo, hasëm ju t'i bojnë. Në fund kom ju thonë diçka të Ka ka, ja, s'kisha mujtë kur. Kukun, të në që derexha. Tani kjo thot projekt. Ku mi bisu këti? Ku mi bisu këti që këtë sanë, shka i thash ti bën? Me ta që gërdit. Mm, po mbje me vjell. Ku shka mi thonë tash? Mi thonë se se gjeta dhajnë ku e ka këtë levadhi shkon. Tash më bërtet. Hajtë se i tham ta shoj një bager e vjen ta bjen. O, mi xhabib, a vlodhe? Hmm. Shiko, më vjen keq shumë. Mi xhabib, pasha zotë levadh krejt i shkon. Po të po, do është me, do është me kaci, mi hek atë pot, ka, nërfuni u ka pas dhes. Po, po, ngam. Tu këntem. Premtoj, pasha zotë të premtoj. Ja, ja, ba, se u Qëre, da sot me kryti Dilën kem... Sot kurse mu. Dilën, Tani, Ma bre, mos thuj që është ose ngam. Dilën, kryhen zgjedhjet në mbrëmje, ti të hanën komentar bageri që aty, e kom me ta rrashit livadhin, edhe kom me ta pro dhen, me ta pro ku të kish qefti. Të lutna. Veç moje premtimin, ep ma votën. o ba, Ha, që dora, shka. që tash jena këtu Shka me jena këtë zotnin, sa po e krymë një fushat Ja, se dëmsore. kryti, hiq. Unë e majta një fjalim, veç një sekundë, se do të për partisht O, hajt. për media. Media të nderuar, pra unë si asambleist komunal e majta një takim der me der. Lagje më lagje. Ish argat i mirë. Shka i thash ka bon? E majtëm një takim me pyetje dhe përgjigje, duke i dëgju nevojat e qytetarëve, duke i dëgju kërkesat e tyre në mënyrë që së bashku A shka bon, a keni që thonë, a shka bon? E kë piti shka bona unë? të gjitha nevojat çka janë për qytetarët, ne do të realizojmë së bashku, do t'i kryjmë së bashku dhe do të jemi gjithmonë në shërbim qytetarit. Prandaj faleminderit shumë edhe një herë fshatarëve, faleminderit shumë mixhës Bib për besimin e dhanë dhe bashkë do të vazhdojmë përpara. Qërë bashkë, ja, be, bashkë, ja, me mu, ja. Pse? Ja, vetë, a peta me mu, ja, vetë. Hina pak më herët, më rënë të soketi më shku më morë dhe nëse ke proti, më në start ke rrejt. A pse? Pos. Qërë bashkë. Hmm. Hina mrena, bona takik, fola me familje, ata më thonë. Po se ti më thonë vendosi unë për familje. Po da, më veç ju kallzova që çështë është na ka orë një farë laskuci na bërë. Jo, Laskoc, po kandidat për asamble komunale. Laskoc, qysh du, pizd, qysh dush. Mirë. A dën? Mirë, s'ka problem, po. Majmun. Në shërbim popullit jena, prandaj i dorojmë edhe fyerjet edhe ofendimet. Jo, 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 mos me t'i thonë të fy. Oh. Se me t'i thonë një qësi e ti. Shka do që të thonë një qësi? Me rëndësi është pushteti, pushteti lokal, po, me koni joni. Po, ju më unë sikur dreqin karrik, a mo, po. këtë senet helos mi bo, qyre batë. Te unë së në ngullë qështu, unë jam i moqëm, po, unë, po s'ka të drejtë, unë, unë mo ti i kom kry këto sene, qyre batë, shka për të thëmë. Shka për të më thënë? Pi mas lufte, kur mu s'e këna do krahit luftës. Kur? Shka do të thënë? Jena mësu pas që aty me PDK-n, nuk mujna me hek duar ka s'kallaj. Edhe në të mojtë me që tashti që po nalëshohet ai farë bash ai, ai kryesori i partijës, po vjen këtu, me e ndosh zoti me ardh ai këtu, ju, shumica partive që vetë keni me ra pi pushtetit, pa ju rrëzu ai, vetë. A e din qysh ma qëni mollin do partija? Po s'po du me ja përmen as emnin. A di qysh jeni jo? Sikur do qenë që janë zhugona, e thirr dikush të dera ose vjen ai qen hin n'oborr, ai nuk guxon me ju turr, po veç e ka bishtin e vet, ai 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 sillet në kërç. Çashtu jeni. Shiko, ti je votuesi jemi, prandaj ti. Po inshallah veç e lëshojnë qato. Si ta lëshojnë qato, si del ai aty, me thon faleminderit shumë. Unë prapë kam vazhdu për popull, që shka fol gjithaj. Po. Eh, ju ku vetë keni me ra pi pushtetit, pa e rrëzu ai, ju një boci, nuk keni kaçik, timel s'keni, kërnak s'keni, ti as s'pe di çfarë partie je, po. Si përfundim, si përfundim, si përfundim, unë është me dalë prej oborrit. Tam, 700 vota, mi ke premtu. 700 vota shkojnë gjithmonë ku kanë shku tanë jetën. Do me thonë, s'do me votu për mu. Nuk më kanë lonë mend, halo, oba, ju, po, po, çfarë? Mixha Bib, veç pak. Ha, ju, pak së dush. U më tha... A mos kisha lut ma mirë për ja, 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 të lutna, të lutna, Mixha Bib, ja, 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 të rejnë se bebonën. Prit veç pak. Hiq ma prej oborrit atë langu, Mixha Bib, Mixha Bib, të lutna, veç pak, lem tashti. Më tha, hek mi kimet e veshit, dash me të dhanë votën. Po, të për votën. Ti po. heka. Po. Më tha, glirë mi shyrët, dash me të dhanë votën. Pse, ti vetë po ka të për votën. A ti glira shyrët? Për votën, e bonë, po. Po, e majta premtimin. Po. Më tha, la mi komt, Ta, ti lava komt. Po, po ti s'e ke la babës, tani mi lajtë mu për vota. Apo? Mixha Bib. Ha, erdhe tu vetë si ja marrë sheherë aty. Më tha, për vota. Më tha, po, po ti majtë premtimet, më tha, pima shurrën, dash me të dhonë votat, 700 vota, u detyrove me ta pi edhe shurrën. Po ti kur e bën qato basti, çka pritet për ti? Po marrë në pushtet për Mixha Bib. Po, dhe veç Këtë këtu e bojmë për marrë me qeveris venin edhe me ja rregullu jetën juve, jo për veti. Vallahi keq të sti bona, privikova, edhe bona men, thash ti bile e di një farë burri në unë një kojsha bashkë të qëtu se a di thu pushka të të bu, sha ku mbo të i tash apet bëj, unë së të sane nuk i bëj për një grosht vota, po ti i bon ashtu, do me thonë më zhginjeve, o bac, më ki më ki zhginjy, unë, unë bile, unë s'poku bisova, thash që ki me thonë shka, Unë si gërry, vesht ju, as nuk ta pika ka shurën e pika ba. Po. E po në mend kur e bon qitu, shka pritet pi ti, o, pa, po kthehemi në fillim edhe një herë në gjinez, që e ki babën edhe nonën që si jeti. Babën shpehon, nonën shpehon. Do me thonë s'po më jep votat. Ja, bat me ta dhonë votën ty, është sikur me bon dreqin, që me thonë, be, si me, me shku mu ungj në karrik të iblisit. Ja, po, hajt. Atë më vjen keq për ju si votues. Më vjen keq për ju që nuk dini me e zgjedh njerin e mirë, me e zgjedh kandidatin potencial. Nuk dini me zgjedh. Me kesh ty s'më kishe pi shurë, me torë kesh ty s'kishe marrë erë durë shmajt, me të ku marrë ta hret, me torë kesh ty s'mi kishe ikë qyrat në unë, me torë kesh ty s'mi kishe ikë kimet pi vesh, Shumë keq. Me torë kesh s'mi kishe puth bëtë por dhe në gëve e pive, s'po të shme bo. Shumë keq për ju që s'dini mi, mi vlerësu. Ku në një që mi vlerësu. Bashkë ku vlerësu. Bashkë që to e bona. Bashkë që to e bona të vlerësu, dhe të poshtë kush je. Edhe pse e kum ditë ma ka marrë menja. Qyre bo çka po ju thom. Po du m'ja vlon një porosi, ndoshti ngëni, ndoshti mëse ngëni. Ndoshti të ju tranu më gjabim, ndoshti të tranu. Qyre, unë një me, një me jam të dhe vërgji, bëj të sene që kush si bën. Amo, qështu, qysh boni ky sot kur be për shtot, sot e 700 vjetë s'kisha bo. Për shka, me orë, me shku me marrë një rrugë, pa këtë vetë, dimërë që këta 6 muj ditë, si të bon, për që ky çifti ti s'bon asamblejës, nuk shkon, e me rrugën qashtu, ngoni bocit. Ma mirë, punoni të lirë një WC. E di shka me të lirë WC? Të shku, la, të mbullon të të marketet mëdha, e merr në qatë rrugë me njerëz se me faqe të bardhë. Ju si kërky. Anite, qështu pat? Ka ka, shyqyr zoti që s'jam politikan, du me dek, edhe mone mo, po amanet kom ja vlon fëmijëve të mi. O, shka të doni punoni? Polit, me politik, politikona mos u bëni, se qe këta shka bëjnë. Opa.